Zyrtarë të qeverisë së Kosovës thanë sot se janë të përkushtuar në vazhdimin e reformave ekonomike dhe luftimin e krimeve ekonomike, që është një ndër faktorët që ndikon në zhvillimin edhe ashtu të ulët të ekonomisë në vend. Këto komente u bën gjatë një takimi ndërmjet përfaqësuesve të bizneseve që janë tatim paguesit më të mëdhenj të vendit, të organizuar nga dogana dhe administrata tatimore e Kosovës. Ministri i Financave Besim Beqaj tha se përparësia e qeverisë gjatë këtij viti do të jetë luftimi i krimeve ekonomike. Ne jemi të gatshëm që këtë vit së bashku të adresojmë se vet për luftimin e organizuar të ekonomisë jo formale, pra një bashkëpunim të plotfuqishëm të gjitha institucioneve, por njëkohësisht ne edhe në tutje kemi nevojë për përkrahje nga donatorët, nga mekanizmat ndërkombëtar, siç janë po e përmendi këtu, me qenë se fokusi kryesor të bashkëpunimin e kemi të shkëlqyeshëm me ambasadën dhe me aktorët e tyre të cilët janë të vendosur në Ministrinë e Financave, por edhe në mekanizma të tjerë, por edhe me bashkëpunimin në nivel të Bashkimit Evropian, me shtetet bilaterale, pra jemi të interesuar që ne të organizohemi sa më mirë këtë. Ndërsa ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Tracy Jacobson, tha se qeveria amerikane do të vazhdojë të ndihmojë qeverinë e Kosovës për të arritur qëllimet e saj në luftën kundër krimeve ekonomike. Our Department of Treasury, mainly Gary Hyde, who's sitting right behind me, has been working with agencies across Departamenti i Thesarit është duke punuar me të gjitha agjencitë e qeverisë së Kosovës për të arritur aftësinë e tyre për të zbuluar, hetuar dhe ndjekur krimet ekonomike, si ikja e tatimeve dhe korrupsioni. Unë pres gjatë këtij viti të shohë më shumë përparime në këto fusha, veçanërisht sa i përket dënimeve dhe konfiskimin e taksave të papaguara, tha ambasadorja Jacobson, duke nënvizuar se këto fonde do të shkojnë në buxhetin e Kosovës dhe ato janë të rëndësishme për qytetarët dhe bizneset. Ambasadorja Jacobson tha se Kosova ka synime ambicioze për zhvillim, ndërsa bëri thirrje dhe për sigurimin e kushteve dhe të pavarësisë politike për doganën dhe administratën tatimore të Kosovës. Këto dy organizata ndërkajt sot nënshkruan marrëveshje për harmonizimin e njësive të tyre hetuese. Dogana e Kosovës dhe administrata tatimore janë dy nga organizatat më të mëdha të vendit, të cilat mbushin rreth 70% të buxhetit të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shrihu, Prishtinë.